Ekzekutimi i biznesmenit Urzhdi Hoxha në Malin e Dajtit tregon pastër dhe qartë se sa të përgatitur dhe të sofistikuar janë vrasësit në Shqipëri. Autor të dyshuar të krimit në fjalë janë vëllezërit Rushi, të cilët e mohojnë, edhe pse janë në burg. Rëmbimi, torturimi dhe më pas vrasja në Malin e Dajtit tregojnë se kemi të bëjmë me vrasës gjakftot, që mendojnë çdo detaj, gjithçka, por edhe që gabojnë. Kemi të bëjmë me vrasës të mirë stërvitur dhe ky bagazh vjen vetëm nga radhët e ushtrisë. Ky nuk është rasti i parë një vrasje të mirë menduar. Në vendin tonë janë regjistruar vrasje të frikshme që mund të vinë vetëm nga njerëz të përgatitur që kanë një bazë të fortë ushtarake mbi supe. Pre vitesh është përfolur se vrasësit me pagesë mund të vinë nga radhët e ish ushtarakëve që kanë kryer misione në vende ku ka luftë dhe që janë po ashtu të mirë përgatitur. Çdo krim duhet trajtuar dhe dënuar sipas ligjit. Nëse një ushtarak e trajton 10 vjet si një makinë dhe i jep vetëm 30.000 lekë pa i lënë asnjë shans të jetojë si qytetarët e tjerë, mos prisnin që kur të largohen nga ushtria, ta njerëz të sidhen si qytetar normal. Fatkeqësisht shumë prej krimeve kanë ndodhur nga ushtarakët që kanë marrë pjesë në misione të rrezikshme në Irak dhe Afganistan. Një pjesë prej tyre kanë marrë medalje nga Shqipëria, SBA dhe NATO dhe janë vlerësuar si heronj. Ngjarjet kriminale të viteve të fundit në Shqipëri kanë shtuar në mas vrasësit me pagesë. Të dhënat nga policia e shtetit tregojnë se efikshmëria në zbulimin e tyre ka pësuar luhatin në dekadën e fundit, ku trendi ka qenë rënës. Qasja e policisë jo vetëm ndaj krimit organizuar, por edhe ndaj qytetarëve duhet të ndryshojë. Shumica e krimeve të rënda mbetet ende pa autor. Më herët ministri i Brendshëm Blendi Çuçi ka thënë se policia nuk mund të ndjekë nga pas çdo makinë, por ndërkohë për të janë disa gjykatës dhe prokuror që po pengojnë punën e policisë me masat e lehta që japin.